Bilishtit e Pelena dhe Erseka kanë qënë dalesat e radhës e kandidatit për kryetar të Partis Demokratike Lurzim Basha, ku gjatë takimeve me antarësina i ka prezentuar platformën e ti. Basha deklaroi se majorancë e re po u tregon shqiptarve se projekti sa ishte thjesht dhe vetëm mashtrim, pasi ende pa ardhur në pushtet ka filluar të tërhiqet nga premtimet e dhëna. Asnjë forcë demokratike, vetëm klikat marksiste, vinë pushtet me mashtrime dhe premtimet e tyre çdo ditë po faktohen që janë mashtrime nga cilat po fillojnë të tërhiqen akoma pa u zhdukur boja nga gishti i votuesve të mashtruar 23 qershorit. Premtuan heqjen e taksave për 95% shqiptarëve dhe kritikuan taksën tonë shesht, por pardje thanë që taksa sa liberishës që ka taksa më e mirë për ekonominë. Premtuan shëndetësi falas, por tani na thonë që jo, s'kemi marrëveshje koalicioni, do jetë falas apo jo. Premtuan 300.000 vende pune, por kanë filluar me konkurse në faqen e zyrtare të internetit Partisë Socialiste, çka parë bën pushime masive të administratës dhe zëvendësimin e tyre militant, mendësi kryeput e partisë shtet. Sipas Bashës, majoranca e premtimeve piramidale duhet të përballet çdo ditë dhe çdo orë me majorancën morale të shumicës së shqiptarëve. A i tha se Partia Demokratike ka qënë që në krim të saj dhe mbetet edhe sot, e vetëmja shpresë e shqiptarve për zhvidhim dhe integrim. Për Balka ne, Partin Demokratike të Shqipëris, Partin Demokratike të Sali Berishës, Partin Demokratike të Azerbajdzhanit dhe Gramos Pashkos, që shembën komunizmin, eliminuam pasojat e ti, vunë bazën e parë të ekonomisë tregut. Jemi ne që krijuam trashëgiminë e mirëqenies përmes punësimit, punësimit përmes investimeve, investime përmes një klime biznesi të paparalelt në stimuj dhe lehtësira. Për këtë jemi dhe duhet jemi çdo moment krenar, koklar dhe digjitos.